Policia njofton se në Malishev dje rreth orës 18, dy persona pas një mosmarrveshje kanë sulmuar fizikisht me mjetet të forta, gjegjesisht shufra metalike, një mashkull. Viktima ka psuar lëndime trupore dhe njëti është dërguar për 8 man mjekësor në spitalin rajonal të Prizrenit. Policia e Kosovës po kështu bën të ditur se të dyshurit janë arrestuar dhe me urdhë të prokurorit pas intervenimit dhe intervestimit të të dyshuarve janë dërguar në mbajtje të paraburgimit.